Me njëherë pas lirimit të ti, deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Fatmir Limaj, i është rikthyer punës. Limaj ka marrë pjesë në seancën parlamentare pas vendimit të gjykatës në Kosovë për të hequr arrestin e shtëpisë ndaj të akuzuarit për rastin Kleçka. Ai është përshëndetur me të gjithë deputetët dhe ka qëndruar në kuvend gjatë gjithë kohës që u zhvillua seanca. Ndërkohë mediat kosovare shkruajnë se Limaj rrezikon të hiqet mandati i deputetit pasi i ka munguar më shumë se 6 muaj në seancat e kuvendit të Kosovës. Fatmir Limaj u lirua para ditën e sotme nga arresti shtëpiak me një vendim të trupit gjykues. Avokati i Limaj, Tom Gashi, ka konfirmuar lajmin, ndërsa kjo masë është zëvendësuar me paraqitjen e tij dhe tre personave të tjerë, gjithashtu të dyshuar në atë që njihet si rasti Kleçka në policinë e Kosovës në varësi të hetimeve të prokurorisë. Më 8 mars të këtij viti, Fatmir Limaj i është zëvendësuar masa nga arrest me burg në arrest shtëpiak, ndërsa sot ju hoqi edhe kjo masë kufizimi. Procesi ndaj tij dhe tre të akuzuarve të tjerë, Naser Krasniqit, Nexhmi Krasniqit dhe Naser Shales, lidhet me akuzat për krime lufte. Aktualisht deputeti i PDK-s po përballet me dy procese gjyqësore, ata për krime lufte dhe për korrupsion.